Benjamin është 41 vjeç. Ai ka qenë në Sarandë dhe ka shijuar shumë qëndrimin e tij atje. Në fakt është mahnitur me Sarandën dhe sipas tij Shqipëria ka njerëz të Bessës që e mbajnë fjalën e dhënë, ka shumë mikpritje dhe patriotizëm. Megjithatë, unë mendoj që më mirë ta pyesim vetë atë se për çfarë ka habitur më së shumti edhe çfarë ka surprizuar. Do të ndjekim një video të Benjamin David Trend, i cili është dhe mentori i mësimit të nxënësve dhe e ftojmë dhe atë në bisedë. Time to create Albania. So, what's this one about? A country of proud, patriotic people with a very unique language. Okay, everyone will drive a Mercedes-Benz, but eventually migrate towards a VW Golf. Right, sprinkle it with medieval cities and now scatter it with hundreds of thousands of bunkers. They will live their life by following Bessa, a code of honor which is the foundation for a successful life. Oh, I like that. Oh, and no McDonald's here. They'll love their coffee and espresso way too much. Okay. Also, give part of their society a confusing method of expressing yes or no. Well, what do you mean? Nodding is no and shaking is yes. Are you being serious? Absolutely not. I themi mirëmëngjes Benjamin, i cili ka përgatitur këtë video shumë interesante, ku ka luajtur pak me stereotipet të cilat ai mendon që i përkasin Shqipërisë, nga Bessa te bunkeret tek shqiptarët e cilët kanë gjithë një Benz, kështu që i themi mirëmëngjes Benjaminit dhe le të na tregoj pak më shumë për gjitha këto. Good morning Benjamin. Good morning. Regjia, na ndihmon pak me zërin e Benjaminit? Po, besoj që e kemi tani në këtë moment. Benjamin? Benjamin will translate simultaneously. So, yeah. When were you in Albania? When are you already right now, or? No. Kur ke qenë në Shqipëri? This background. This is just my wallpaper. Shihni këtë gjën që kam nga pas, është thjesht letra e murit që un kam në dhomë. Yes, I was in Albania in 2018, I believe, so just before COVID. And Kam qenë në Shqipëri përpara Covidit në 2020-ën, ku kam vizituar 18-ën, sorry, ku kam vizituar Sarandën. Ja. Yeah. Oh, there I am. Look at me having fun. Ja, më shikoni, këtu jam unë duke bërë qef në Sarandë. Wonderful experience. It was Është një eksperiencë mrekullueshme. I mean, look at that. That's incredible. Shiheni këtë pamje, deti mrekullueshëm. A rather delicious mojito. Kam pirë një mojito të mrekullueshëm. So, Benjamin, you came in 2018. How did you heard about Albania? Ti erdhe në 2018 në Shqipëri. Si dëgjove për Shqipëri? Çfarë dëgjove për Shqipërinë? It's there, of course, but I was in Corfu in Greece. Në fakt isha në Korfuz në Greqi. And you know, many British people go to Greece. Dhe shumë britanik shkojnë në Greqi për pushime. Discovered a gem really for many people. So Dhe Shqipëria është si një gur i çmuar i fshehur, një farë mënyre për edhe turistët, është një vend pak tropikal në kuptimin e saj rrallësht. Never leaves unhappy. They usually are always planning a way to return, really. When they were in Greece, you mean? Or in Albania? Or in Albania. Yes, in Greece, in Corfu, yes. And then I took the ferry from Corfu. Kështu që ai ka marrë anijen nga Korfuzi drejt Sarandës, kështu që ka pasur mundësinë për vizituar Shqipërinë. So it was the first time for you visiting Albania in 2018. So tell us your first impressions then. Ishte hera e parë që i kishe vizituar. Tregoj impresionet e para. When you arrived in Saranda. For me, I was open-minded about Unë what isha I would mendje hapur discover. I remember për çfarë very much dëgjeja. enjoying U kënaqa shumë. Albania has amazing beer. E shijova. And I really enjoyed learning about the history Dhe u as well. përpoqja ta mësoj për historinë e saj. To it, which the more you look into it, the more you discover. Sa më shumë të shihje dhe qëndroja, aq më shumë zbuloje. So I could, I love my history. E dua So I was historinë. very excited to see that. So my first impression Kështu që impresioni im i parë ishte pozitiv. What about the bunkers? So, you said you saw a bunch of them, right? Po me bunkere, ti ke thënë që ke parë disa prej tyre.
blogger who I follow, and he's called Bald and Bankrupt, and he visited many of the bunkers in Albania. Kë ka një person i cili e ndjek nga rrjetet sociale që ka vizituar disa nga bunkeret që ndodhen në Shqipëri. About the bunkers. So when I was there, Kështu I që didn't really see unë kur isha në Sarandë, në fakt nuk kam kuptuar, apo nuk kam parë bunker, por kjo është diçka që e kam mësuar nga ai. Sorry, what was the name of the person who you were following on social media and then you discovered the bunkers of Albania? Se kishte emrin dhe një herë sepse zëri ti vjen me shkëputje her pas here. Benjamin Price, and his YouTube name is Bald and Bankrupt. And Benjamin Price. Yes, Bald and Bankrupt is his name. Okay. Nice. Okay, ky është edhe personi i cili ka vizituar në Shqipëri dhe nga ai është informuar edhe për bunkeret e Shqipërisë. But not only about bunkers, you have also you said something about Bessa. Yes, well, I was reading up. How did you discover Bessa in Albania? Si zbulove Bessa në Shqipëri? Yeah, I just think that's the most wonderful thing. Kjo është gjëja më e mrekullueshme që mund të ketë një vend. And it was something that I found really interesting, so I wanted to include it. E zbulova si diçka interesante dhe e përfshiva në këtë video, se shumë vende të tjera nuk e dinë, nuk e kanë. Edhe pse nuk mund të shkoja shumë në detaje. Mu duk një gjë e mrekullueshme. A thing over there, which is fantastic. Është diçka e mrekullueshme. But so who told you about Bessa? Kush të tregoi për Bessën? Well, I had to do quite a bit of research, so I had to Google was my friend that day, so I had to sort of go to lots of Albanian sources and even just social media places like Reddit. Në faqe për zbuluar më shumë, por edhe në rrjetet sociale, dhe kam parë edhe shqiptarë të ndryshëm, të cilët flisnin për të njëjtën gjë, kështu që kam zbuluar që Bessa është diçka e vendit, kështu që u mundova që të kem një lloj panorame më të përgjithshme për Shqipërinë. Pra ka zbuluar nëpërmjet rrjeteve sociale. Tell us more about the no and yes, the sign, the head sign. Na trego pak më shumë edhe për shenjën, po edhe jo, mënyrën se si një shprehi me gestikulacione. No, I didn't experience it when I was over there, but when I was over there, I stayed in a hostel. Kur isha atje, qëndrova një hostel, një hostel të mirë në Sarandë. And one of the hostel owners told me about that, and he said that it's not really used. It was something that's very regional in small sort of parts, and it becomes exaggerated. Tipike, por sigurisht është e egzageruar. That was a really unique. Por sigurisht ma mund duk diçka unike, sa I përket kulturës shqiptare. Dhe unë I them që jo, nuk është e vërtet. Dhe I më tha, po. So I hope he wasn't making fun of me or winding me up. But I did read up on it, and apparently it was present. Thash po dhe më pas e kujtova fillimisht që po bënte shaka, pastaj e kuptova që kjo gjë ishte e vërtetë dhe thash sa mrekullueshme është. But can you show us how it is no for Albanians and how it is yes for Albanians? They shake their hand. Pra na trego pak si është joja dhe poja për shqiptarët sipas teje? He told me that a nod can be seen as no, just like a slight nod. Obviously, I'm not an expert. Edhe pse nuk jam një ekspert, nuk dua të pretendoj që t'jem. It was a really interesting thing to be told. So, like I said, I looked up on the internet to see if it was true. Gjithashtu e kërkova në internet për të parë nëse ishte vërtet, por njerëz të tjerë kishin thënë këtë gjë. So, I don't know, maybe this is no and this is yes. Atëherë. I don't know how accurate that is. Jo, për shqiptarët është kur e tun kokën poshtë e lartë, kurse po është kur e luan majtas dhe djathas dhe ndryshe nga popujt e tjerë jashtë vendit, kjo gjë është e kundërt. It's the opposite. Benjamin, abroad. So, is there any stereotype that you think it's not true about Albanians? A ka ndonjë stereotip që mendon që nuk është I vërtet për shqiptarët? I think there's a usual stereotype that comes across like unë mendoj që ekziston një stereotip që nuk është I vërtet. You know, just
mean ones, really, you know, Ato të like if you're këqijat, saying like për parts of shembull. that world, people are always poor or miserable or things like that. Njerëzit That's just atje not janë të true, varfër dhe nuk because, sillen mirë dhe kjo I've nuk been është një gjë e to vërtet. 83 countries, and in Unë kam every vizituar country I went 83 to, shtete people were nice, people dhe were njerëzit warm, ishin të people were mirë, të friendly, but of course ngrohtë, every miqësor. country has people that aren't very nice, you know. I'm happy to say when I was in Albania for that short time, Kur I ishe në was only there Shqipëri, for 5 days. qëndrova But 5 all I ditë, met was edhe interested, njerëzit që warm, takova welcoming people. ishin njerëz And të even those who struggled mikpritës, to të dashur. communicate in English Madje, tried their best. The older people ata weren't so janë good, përpjekur të flasin edhe anglisht me the mua. younger people got, the better they were. Ata të English. So I moshuarit think pak më that's even pak more flisnin so mirë today. anglisht, por ata të As rinj it's të becoming the flisnin world's gjuhën sort shumë of mirë. francolinguo, isn't it? You know, Duket sikur edhe anglishtja është bërë edhe gjuhë e tyre një farë mënyrë si një gjuhë e dytë ndërkombëtare, cilën e përdornin. Maybe saying like, Albanians, they're going to steal your wallets or something. Për shembull fjalë të tipit që shqiptarët mund të vjedhin. Edhe i kam thënë, lëre këtë gjë, se njerëzit janë të njëjtë kudo, nuk ka lidhje me nacionalitetin, apo kur shkon në Shqipëri mund të ndodhi kjo gjë. Këto janë ato këto lloj stereotipësh të cilat në një farë mënyre mund të jenë negative, apo që unë mendoj që nuk janë të vërteta. Na tregon Benjamin. So, yeah, but tell us something that you didn't like then. Në thuaj diçka që nuk të pëlqeu atëherë në Shqipëri. Be sincere when it comes to that. Përpiqu tregosh i sinqert kur no matter what. So what do we miss something that maybe we can make it better and work? Ose çfarë të mungoj që mendoj që duhet ta të jetë më mirë. Pavements, I nearly tripped sometimes because, you know, some of the pavements hadn't been sort of, they were quite uneven or broken. So maybe the maintenance of the road and the pathways were a little behind where they should be. Problemi ti janë rrugët, thotë që rrugët nuk ishin plotësisht të shtruara. Kishte her pas here rrugë me grop, ajo aq të mira për të udhëtuar, për të ecur. That wasn't with crushed ice, and it should come with crushed ice. Now that is really Okay, thotë bëjmë një batutë edhe me pijen që ka konsumuar me mojiton, thotë që akullit e ai do të ishte pak më ndryshe, por në formë batute. Mendoj që Shqipëria do të jetë edhe do të zbulohet edhe më shumë nga turistët, edhe nuk besoj që do ketë persona që të ndalojnë më së ardhuri në Shqipëri. Është një vend që po progreson. Shqipëria është një vend, një thesar i pazbuluar. Është e mrekullueshme. Dhe sigurisht nëse do t'i sistemoj dhe këtë gjë do t'jetë akoma dhe më mirë. I would like to ask you about the food, the traditional food in Albania. Did you taste it? Did you have any favorite? Do you remember any name? E pyes për ushqimin tradicional shqiptar, na thot diçka. I remember having some incredible coffee. Kam pirë një kafe të mrekullueshme. I really enjoyed called El Bar, I think it was, and I really posed one night because I was having fun. And then in the morning Thank you for the marketing. I kanë pëlqyer edhe pijet vendase. Yeah, I had a great time. But I remember having, it was like a kebab. It was some sort of grilled meat dish, and I can't remember the name of it, but I really enjoyed it. And I had that on my first night because I wanted something traditional. Okay, it was called qofte, po na tregon diçka që ka lidhje me kebabin dhe me mishin, po besoj që ka fjalën për qoftet, apo për suflaqen? Skewers. It might have been that. It was a traditional Albanian sort of grilled kebabi sort of thing. And I thought that was amazing. I loved it. Shish kebab ndoshta. Shish kebab, qofte diçka e tillë është, por e ka shijuar, kjo është kryesore. En byrek, did you try byrek? Did you try byrek? Po byrekun e provove? I can't remember if I did. I might well have done. You know, I might have had it but not even realized. Nuk e mban mend shumë mirë, sepse kanë kaluar edhe pak vite, but you have been it's been like 6 years that you have been for the last time, and the first time, of course, in Albania. So you need to come back again and to discover other things regarding Albania. Duhet kthej dhe të shijoj. And you told us that you have been in Saranda, and then did you travel in Ksamil or in other beaches that are around Saranda? Did you have a chance? Me që erdhe në Sarandë, kishe mundësi të vizitoj edhe plazhet e tjera afër? Si Ksamili dhe Ermiun? Not so much. I was at the time finishing a tech language, which
qualifies me to teach English abroad. Ka pasur dhe një lloj provimi për tu promovuar si një mësues ndërkombëtar që është disi i angazhuar edhe me angazhime të tij profesionale. Love that. That was stunningly beautiful. It's one of the highlights of my memory. Which one? I'm sorry. We didn't hear it. Is there? Benjamin. So yes, Benjamin, sorry, we had an internet crack. If you can say it again, what did you like? It was a city. I didn't discover too much because I was only in one place, but one of my favorite things was the historic sites. I can't remember the name of it. Okay, understand. Po, nuk e mbaj mend shumë mirë, po besoj që ka qenë duke folur edhe për Butrintit, kur thotë që ana historike e tij ka pëlqyer absolutisht. Kështu që ky ka qenë i vetmi vend afër, pra aty rrotull që ka mundur të vizitoj për gjatë atyre 50 ja këtu janë dhe pamjet e Butrintit. Butrint ka qenë. Se ja i nxori pak më parë. This place is called Butrint. The place in the first photo we were showing. It was so beautiful. Ishte i mrekullueshëm, me u dëshirova. What about the Albanian traditional music and dances? Did you dance? Because Albania, let's say, enjoys the nightlife. Yeah. Well, I very much enjoyed the nightlife. E pyes pak pritën e natës, këngët valles shqiptare. You know, I've been known to enjoy some karaoke, so I enjoy my karaoke. Kam shkuar në karaoke, kështu që shijon karaoke. I have to have many beers before I'm ready to dance. Okay. But I remember enjoying the nightlife amazingly because Sarandë is very relaxed. Sarandë është një vend relaksues, kam shijuar jetën e natës edhe pse nuk kërcej shumë faj. Dhe patjetër thotë që destinacioni i radhës është Tirana. Dhe besoj që fantastike do të jetë që të bëj një party në Tiranë. Why not? You'd love it. You're welcome. Have you ever thought of living abroad London or abroad Liverpool because you live there? But a lot of foreigners are living right now in Albania. Would you have loved to live here? Ke menduar të jetosh jashtë Liverpoolit, për shembull, shumë turist, just a few seconds to translate it very quick. Travel company TUI, so I worked in Greece for maybe five summers. From April to October, so about 6 months every year. So living abroad is something I'm very used to. I think I enjoy immersing myself in the local customs and the local culture. Okay. And the foods, it's why not? Why not? Me që na mori rrjedha Flori e pyeti në fakt nëse do të jetonte jashtë Liverpoolit, sepse ka shumë shqiptar, po ka shumë të huaj të cilët jetojnë në Shqipëri dhe ai u përgjigj se ka disa muaj që shkon për të jetuar në Greqi, ka udhëtuar jashtë vendit, kështu që pse jo mund ta konsideronte si një mundësi të re për të jetuar edhe në vendin ton. Thank you very much, Benjamin. It was a pleasure. Thank you. You are welcome to come again and to visit Tirana this time. Yeah. And maybe you will see a better Albania now after such a long time. Better infrastructure. Yeah. Në rregull. Ne ndërkohë falenderojmë Benjaminin. Do ta mbyllim këtë pjesë, do kemi mundësinë pas pak që të ndalemi tek lajmet të tjera, pak publicitet.